طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله شو me gjithë presionën e vllaznive, ha. <laughs> jemi tek libri Bazat e Imam e Hanifës rahmetullah alay në javën e kaluar e kemi shtjelluar çështjen e tauhidit uluhia, domethënien e tij. Sonte jemi tek domethënia e fjalës ibadat apo adhurim. Tani më është përmendur më lart domethënia e fjalës el uluhia. El uluhia është raporti mes njeriu të dhe Allah të zëvë gjelë. Do më që kë raport mes njeriu të dhe Allah të zëvë gjelë që kë qëtë uluhije. Rububije, pedene, apo, krijimi, furnizimi, jetë, vdekje, gjitha këto. Dhe fjala dhe tëtë, dëmë thënë, të tëtë, do më thonë konsiderimi Allah të spana tala të vetëmit meritor që ti kushtojnë të gjitha ibadetit obligative. Si dhe është nga emrat e kti lojtë të të hujtë, si të hujtë el ibadet, apo të hujtë ibadet. Ibadetit që bohen, që kytë të uhit i përfshin. Tani, do me thënja e qështjes së ibadetit. Gjuhësisht, fjalla ibadet, e keni një, plot her ibadet, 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 dikush mund më ju thonë, që ka është ibadet? Gjuhësisht, ibadet është për ullësi dhe në nështru e Gjuhësisht, nëse për këthet, është për ullësi edhe në nështru e shmëri. Gjauheri thot, ibadeti është në nështrim, ndërsa ta abud është adhurim. Elembari thot, kur thuet për dikë se është abid, thot kjo nën kupton se është i për ullur nda zotit të ti. Ndërsa termin është pranim i një shmëri sa Allah të subhanahu të ala. Edhe njëherë, definicionit gjuhësisht ishte për ullësi dhe nënështru e shmëri. Ndërsa në terminologi qka është, është pranimi një shmëri së Allahot Subhanahu wa ta'ala, me pranu një shmëri në Allahot Subhanahu wa ta'ala, në përmjet qkojt, në përmjet përullësis. Dukë ju përullë në Allahot Subhanahu wa ta'ala, me pranu të uhidin uluhie, apo një shmëri në Allahot Subhanahu wa ta'ala, me dashuri dhe në shmëri të plot, dhe sa i bëngjerirë të taberi, me rastin e sharimit fjalve të Allahot Subhanahu wa ta'ala, i jake në abudu, i jake e dini suratul Fatiha, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej te e kërkojmë ndihmë. Sot ndaj te kemi frik respekt para te për ulemi dhe ty të dorëzohemi. Çka është komenti i këtij ajeti kuranor në suratul Fatiha? Kushtet e ibadetit Ibadeti shëriatik nuk është i pranuar tek Allah subhanahu wa ta'ala e as i pëlqyër përvecë se kur bëhen bashkë tri kushte i badeti nuk të pranohet e ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, a dhurimi nuk pranohet e ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, po përmbush sa tri kushte. Cilat jënë tri kushtet, kushti i parë thot, që të jetë në pajtushmëri me atë, me të cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu s.A.S. E dine, si pas synetit pejgamberi s.A.S. thot Allah Subhanahu wa Ta'ala, që ka të jetë pejgamberi ato mërënë qka t'u je pejgamberi, ato më mërëne. Qka t'u ndaloj, përmbajni. Kini frikë Allahun, thot se Allah është në dëshkues i ashpër. Të më thonë, kushti i pari ishte, si pas fjalve, apo regullit, apo synetit pejgamberi, tali sotë të selam, që më t'u pranu i badedi. Kushti i dytë, cili është, kushti i dytë është sinqerisht me bo për të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Suratul Bayna apo, ve ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisin lahu din. Thot edhe duke qenë se ata nuk ishin të udhruar me tjetër, pos që ta adhuronin Allahun me një adhurorim të sinqert. E para syneti, e dyta sinqeriteti. Po ashtu thot Allahu subjal, thot kush bën veprë të mirë, qoftë mashkull apo femër, edhe duke qenë besimtar, ne do t'japim atij jetë të mirë dhe thot do t'u japim shpërblimin më të mirë për veprat e tua. Pse sa mirë po thot? Kush bën veprat e mira. Allahu subjalel leh do në dynjë o po t'i jap e mira më pas. Thot kush bën veprë të mirë? Qoftë mashkull apo femër. I krynë ibadites. Thot e duke qen besimtar. Domethën duke qen besimtar, duke qen mu'min. Thot ne do t'ju japim atij jetë mirë në këtë botë. Edhe në këtë botë Allahu subjal po t'i jep jetë mirë nëse je besimtar i sinqert. Thot do t'u japim shpërblimin më të mirë për veprat e tyre, këtu vepra kushtzohet vllazni me pikën e tretë me çan besimtar. Na kemi mësuar çdo herë për mu pranuar një vepër duhet të mposh dy vi, dy kushte, apo sinqeriteti edhe pasimi synetit. Ktu po e cek edhe një çështje tjetër duke qenë besimtar. Pse duke qenë besimtar? I bje se nëse jo muslimani e bën një vepër që është në pajtushmëri me synetin, dhe është i sinqerët me zotin. A i pranohet? Jo, nëse nuk është besimtar. Për shamo, thotun e pe bëj një vepër tazom sinqerisht për zotin. Mirë. E dyta, thotë pe bëj, si e bën si pas synetit pe i kambejt të Si pas, e ka por një vepër që pe bëjnë musliman, edhe këj e bën në qashtëmët. Këtia i pranohet e ka losë i n Ja. Sa Allah po thot, çka po thot kush bën vepër të mirë, qoftë moshkull apo femër, e duke qenë besimtar. Çe Qe i bie duhet me qenë besimtar për mu të pranu veprat e Allahut para tala. Jo muslimanit nuk i pranohet veprat. Jo muslimanit në këtë dynjo, nëse veprat të mira ka bë, për hir të Zotit, Allah si shpërblim vetëm jep në këtë botë, domethënë ja shton pasunin, kur gjë tjetër. Botën tjetër s'ka sa aj nuk e beson rinjodhin, aj nuk e beson Kur'anin, nuk është besimtar. Kemi na plët, a, a keni vrejt për shumë plët kënktar apo kënktar që shkojnë në para Afrikë të musliman që ju një mojnë. Ka rastë për shumë futbolist është, edhe jep miliona, jep për shumë për donacion, ta zon jep për muslimant, a? Ba mirësi. Ba mirësi. Ky është kafir, është jo musliman edhe tash, a mund t'i themi që këti Allah, subhanëve ta'ala, ja pranon si i badet, jo, i badet i ka kushtet e veta. Po jep, se nuk është i padrejt, Allah së gjelë. A më thonë, i jep në këtë dynjo. Ti jep, Allah të jep në këtë dynjo. Por se tri kushte do të më plëcu. E para që ke? Suneti pe gamet a.s. rruga që që ka bo Muhammed a.s. E dyta sinceriteti, e treta me qenë besim që to jënë kushtet për më pranu në më thonë një vepër të kalohë si i badet me të shkrujt. Dhe ne do t'ju afromi veprave të tyre që i kanë vepruar, dhe hi e plur do t'i bëjmë Allah, thotë para mëna. Së Allah. Ne, thotë, do t'i afromi, thotë veprave të tyre që i kanë vepruar në dy njo, apo? dhe thotë hi e plur ju bëjmë. Pse? Se se ka bo prirë të lotë. Nuk e ka bo nemen t'i badetit, e ka bo nemen t'humanizmit, nemen që mi thonë filoni për jepë, edhe këti personit nuk i pranon tek Allah subhanë e hudala, e thotë Allah e e veprat atyre që nuk besuan janë si valët rezet e djelit, nga rezet e djelit në një rafshin ku jetë shmi mendon se është uj, ndërsa kur t'i afrohet ati nuk gjenë asë gjë, subhanë Allah. Para mëna e shek ishe uj ko, a realisht nuk ka uj. Dhe qëfar e veprat atyre që nuk besuan janë si kur valët, nga rezet e djelit, se valë dukon si e thot në një rafshin ku jetë shmi mendon se është uj, deri sa kur t'i afrot ati nuk gjenë asë gjatët. Dhe thot, por aty e gjenë Allahun dhe ajt do t'i ap lugarit e ti Allah është i shpet në logarit e pashtë, po të thotë Allah Zogjel, shembol i veprave të atyre që nuk besuan është si hiri, të cilën me puhi e shka përder erdha era në ndonjë ditë të stuishme, e ata nuk mund të realizojnë asgjë nga vepra që kanë bërë, e kjo është ai dështimi ma sotër Ibrahim, ai të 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 mdjet, dhe lojet e ibadetit i kemi, i kemi tri lojet e ibadetit, lazni. Tri lojet që muslimani i bën dhe më thonë për të knashur Allah në supane ku e ta ala. Êshtë përmendur më herët se i badeti në në kuptonë fjall edhe vepra. Fjall edhe vepra. Thot bët haptazi, po bët edhe fshehurazi, apo? Dikush e fshehurazi, dikush e haptazi. A lejot haptazi me dhonë vlazni? Mirë, ata prish sinceritetin kjo me dhonë haptazi? Po jo. Unë jo, për prej rëthonave. Apo? Ka raste për shamëll, habibiem, e shë që vlaznia pak të janë të leonëm për që është e në ndimë se në në edhe që është i pari, thotë që ka që në biqesë. Ka u gjallarë, për shamëll, thotë 50 euro për mi, i parë jone. Në zitje. Ta është dikush e liot, mi thonë këti hoqës, ti po jabë është tjertë me... Të, me Asi, jo, kjo ka qëllimin me nëzit, se qështu nëzitën, subhanë Për atë arsye, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, veprat e sunnë sipas niyetit. Qysh e ke niyetin çashtu të dhë Allahu subhanahu wa taala ta cakton. Thot ibadetet me vepra, por kemi edhe ibadete të bindjes dhe besimit, shikuar nga ky kënd vështrim ibadeti është i pozicionuar thot në zemër, në gjuhë dhe në pjesë të trupit. Ibadet shembuj të ibadeteve të bindjes dhe të besimit. Tash kemi shembuj të ibadetit që janë vetëm në zemrës. Dalojnë nga fjollë dhe veprat. Se i badet mund me bo dhe zamra në vazni. Cëndë është një i badet i zamra? Së hajde, cak përtholen jo. Dhe kërë është i gjuhës. Te vekullin. Bështetja. Hauf. Friga. Friga ndë e allotës për në ta ala, linë nga zamra, apo? Bindja. Pas taj tjetër çka? Thot frikë respekti, shpresa, besushmëria dhe sinceriteti të gjitha këtu bazën e kanë të zamra. Bazën e kanë të zamra. Bazën e kanë të komandonti. Dhe që këtë komandant, që ka bon? E nëzit, gjuhën edhe veprat mi bo. E nëse që këtë komandanti është gati në zero, i prisht, i nëzim, kjo së është e ziz, kjo së është e qfar, është e smund. kjo së mundi, kjo zemër është e smund që është ofër vdekjes, nëse vdes a i del imanit, krejt. po nëse është e smut, herë-herë bën vipra, herë-herë është kënë gjinohëve. Kur ta dëgjonë naj-naj a jetë kuranur apo naj-ders, janë i sekonë. Mirë po, ta më mësa del për ishpiz, i turët gjunohave, Dhe më thonë është e smut, zemër e smut. Që nëherë anon ka, ka vdekja, nëherë anon ka e mira. Kjo ishte shembuj të ibadeteve të bindjes dhe të besimit që ka të bëjmë me zemrën, mirë. shembuj të ibadetit në fjall, cë dha kja? Në dhikri. Nëse bën dhikr, kjo është shembuj e ibadeteve në në Da dheti, dhe urdhimi për dhimi, ndalimi nga e keqja, fjall e la ilaha e la allah, muhammet e la hawla wa la kuwete illa billah. Kretë këto janë i të gjuhës. Apo, pas ta thot, kemi falenderimi dhe madhrimi Allahot, Subhanehu e ta'ala, thot shqiptimi keliman shahadetit, thot mësimi Kur'anit, ledzimi Kur'anit, është me gjuhë. Pas ta thot, në namaz dhe jashti, përmendi Allahot, dhikri që shqiptot me rastin e kryes namazit, haqjit e të njajshme, po ashtu, këtu numrot edhe duaja, falenderimi, madhrimi, e gjithë këto kanë të bëjnë me ibadetin, e, gjuhës. Ta që i kemi shëmbu të ibadetit në vepra. Cëla të janë? Gjihad. Gjihad e i pari. Dhe më thënë, i pari është namazi. Dhe më thënë, një prej veprave më më dhështore është namazi. Pas besimit, pas fjales, la ila la Allah, la ila e ila Allah. Kush është vepra më më dhështore shtylla e dinit islam? është Nama namazi. Namazi. Kulminacioni është Gjihadi. Kulmi gjitha qështive është gjihadi. Temeljë është islami, temeljë është shahadeti, pasta i shtyllat janë namazi, agjërimi, zekati, gjitha këto. Kulmi, Gjohad. gjihadi. A ta ndrojmë kështu ta bëjmë maspor i gjihadi të temeljën? Qa po thune? <laughs> Zban, të të nuk ban, të me të me të se bjen. <laughs> maspori është të uhidi, pasta janë shtyllat dhe më thonë. Tani vjerën ploqe. Tani pas ploqe zvjerën vjen kulmi. Zekati, agjërimi, haqjit, gjitha këto, dhe më thonjën i badete të veprave të gjymtyrve, apo i badeti si që mund të vërejt në nënkupton fjallë dhe vepra të individit musliman si haptazi, po ashtu edhe fshektazi. Gjërat që e prishin të uhidin, edhe po e përfundojmë, është përmenur më parë se të gjithë të dërguarit së pari kanë thiru në adhurimin Allahut Subhanehu subhane huve dhe thot qëfar largimin nga shirë ku. Walla qad ba'athna fi kulli ummetin rasula, e një budullahe, wa që të një budt tagut, dhe thot ne ishim urdruar, ne dërguam në gjdo popull të dërguar që të thëjmë, popullit qka adhurën e a dhe shmangjuni tagutit ta gutit shmangjoni, dhe më thonë, ta guti përfshin shumë shum gjëra, dhe më thonë, në në, në në, kuptimin, kuptimin e kësaj qështje. Kështu i dërguari Muhammed Sallallahu Aleyhi Sallam, ka thirë në të uhit, sa ka thirë, 13 vjetë me ke ka thirë, vështë në të uhit, a po, sa që, kështu transmetocija i ka thënë muadhi bën gjebelit e drejta Allah të kërobrit e ti është që të adhuren dhe shok mos ti bëjnë mos mi bosh shirk Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu në një, një rast i dërguar Allahu sallallahu është pyetur, thotë, cili është mëkati më i madh? Ka thonë ti bësh Allahut shok e ai ty të ka kriju. Para më ndaj ty të ka kriju, ndërsa te po shkon e padhuron diku tjetër për pos Allahu subhanahu wa taala thotë Allahu azza wa jall, s'ka dyshim se Allah nuk fal mëkatin ti po shkruhet aty shok e për pos mëkati i fal kujt do. Kush përshkruan Allahut, kush i përshkruan Allahut shok, ai ka shtriluar një më katë të madhë. E po ashtu thot, ai që i përshkruan zotit shok, Allah ja ka ndaluar gjenetin. Kush i bën shirk, Allah ja ka ndaluar gjenetin. Kush do që vdes, me besim në shirk, me besim në tyrbe në vore, me besim në ortak në Allah në zëgjel, që i bëjnë ortak Allah në zëgjel, po u penduar, ai person shkon në gjenem. Ai person shkon në gjenem, i lartësuar i thot, ata që më huan i barazojnë idhujt me Zotin e tyre, suratullë e namë, ajeti ne, Subhanek e Allahume, wa bihamdik, e shheduen la ilaha illa end, e stakfiruke, wa e tubu i lek, Allahu jo shpërbleftë.